Numërimi vetëm dhe vetëm si pas përkatsis etnike duhet të bëhet pjese së kaluarës, apelon presidenti i vendit Stevo Pendarovski në intervjiz për Radio Evropa Alir, duke shtuar se nuk pret që për shkak të tensioneve politike dikush të mund t'i komprometojë rezultatet e regjistrimit. Nije ne mëzheme sose ma i dën sakame dhe izlezeme nadvrëta matrica në prebrojuanje po etnički, po etnička pripadnus, konec shno. и во нашиот устав има на одредба дека одредени права и статус им припаѓаат и на оние немнозински заедници кои се најмалку 20% од популацијата. Така што тоа е одредба од рамковниот договор, тоа е одредба од нашиот устав. Мораме да ја почитуваме, инаку се согласуваме како што одминуваме, не одам на 20 години од рамковниот договор. Мислам дека пребројувањето само и само поетничка pripadnos treba da stane delo istorijata. Në këtë ditë të partë të regjistrimit të popullsis dhe amvisrive, kryetari kuvendit Tala Gjaferi për mes një postimi në Facebook, apeloj që tjetarët të ndihmojnë për regjistrim të sukseshëm. Të gjithë tjetarët të japin kontributin e tyre për realizimin e sukseshëm të regjistrimit, sepse registrimi i sukseshëm dhe kupton të nesërme më të sukseshme për rëshoqrin tonë. Edhe Kryeministri Ministri Zaje për mes Facebookut bëri thirje për bashkëpunim me registruasit me tjelim që kjë pas 20 viteve të meren të dënat e dura që do të jenë bas për kriimin e politikave të ardhshme. Kjo kjo operacion të jetit sukseshëm, kras profesionalizmit të të punësuarve në entin shtetëror për statistik dhe instruktorve angazhuar dhe registruasit, nevojitet edhe bashkëpunim nga të gjithë jetarët pranda ju bëjë thirje të bëheni partner në këtë proces, sepse vetëm në këtë mënyrë tjeveria, institucionet publike, ve tjeverisja lokale dhe bashkësia biznesit, do të mund të sigurojnë njetë më të mirë për të gjithë ju e të arte e Macedoni Severiut. Krye Ministri po ashtu ka ndarë disa fakte historike rrëtë regjistrimit të popullësis në teritorin e Maqedonisë Macedoni Veriut. Të parët registruës që mbahen mend janë ata të shekullit 15, të cilët ka registruat vetëm taksa dhe meshkujt më pas në shekullin 19 të mëdhjet, ka pasu registrim nga autoritetet të huaja, ndërsa në Makedoni registrimi i parë modern është realizuar në vitin 1921. Pas luftës së dytë botrore e deri në vitin 2002, janë bërë të të registrime. A i vitit 1991 nuk ka tjeni plot, andaj u përsërit në vitin 1994 vit që shënone dhe registrimin e partë të Makedoni së pavarur. I fundit është bërë në vitin 2002, ndërsa në 2011 të ndështoj.